Prishtina. Kemi dëgjuar Adrian Gajën dhe Florianin si dhe Skivin me Welcome to Prishtina. Kishim shumë kohë pa e dëgjuar dhe pa e transituar një këngë të tillë që në fund fare duhet thënë që ka qenë një ndër këngët hit asaj verë që u lançua, ka qenë para 7 apo 8 viteve diçka e tillë, ndërsa do të flasim tani për shëndetin dhe më saktë për kafen. Kafen e nxehtë apo të ftohtë, cila është më e shëndetshme? Shumica prej nesh zgjohen në mëngjes me kafe, disa preferojnë ta pinë me një herë, ndërsa të tjerë e preferojnë të ftohtë. Një studim zbuloi se kafeja inkurajon ndjenjat e mirësisë dhe lumturisë, ndërsa kokrat e kafes përmbajnë vitamina B, kalium, riboflavin dhe komponime të ndryshme bimore. Kafeja është edhe një burim i shkëqyer i antioksidantëve. Por cila është më e shëndetshme, kafeja e nxehtë apo e ftohtë, shtrohet pyetja. Kafeja e ftohtë ka tendencë të jetë më pak acide dhe më e butë për sistemin tuaj të tretjes. Për shkak të aciditetit më të ulët, kafeja e ftohtë ndihmon nëse keni refluks në stomak ose ndonjë problem me tretjen. Por pH-i i kafesë nxehtë dhe të ftohtë është pothuajse i njëjtë dhe varion nga 4.85 në 5.13. Prandaj kafeja më e ftohtë rekomandohet për ata që kanë probleme me stomakun, ndërsa në raste të tjera është më mirë të pini kafe të nxehtë. Do të shkojmë tani tek dueti që u bën nami dhe po thyen çdo rekord edhe në YouTube për sa i përket klikimeve, Mikey dhe Dafina Zeqiri me këngën Më Fal.